Dhe përshëndetje të nderuar shikues që u detyruam të kthehemi në studio për shkak të kushteve meteorologjike, thamë edhe në hyrje të programit që sot kemi një mod të ndryshueshëm, temperatura minimale në fakt ishte 12-13, maksimale 22-23 gradë Celsius, po ajo era në një mënyrë po e bën të pamundur me mbajtë emisionin larg, kështu që u kthyem në të zakonshmën në studio. Edhe do të besim pak a shumë brenda temës së njëjtë, jo pak a shumë, po krejtësisht brenda temës së njëjtë që e trajtuam edhe me doktorin Sajt nga Stambolli, pra flasim për përhapjen e COVID-19 në vendin tonë, që për shumë kë është në përmasa shqetësuese, nëse kemi parasysh shifrat e javës së kaluar, që pothuajse gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë 24 orësh ka qenë mbi 225 raste ishte shifra më e lartë, po më duket, dhe në fakt është shqetësim, preokupim edhe për profesionistët shëndetësorë në kuptimin asaj se si do të mund t'i trajtojnë, të ballafaqohen me gjithë këta pacientë që shkojnë në këto klinika. Flasim për këtë temë me doktorin Ilir Tolaj, që është infektolog, edhe sa herë që flet ta jep një farë qetësie, një farë rahatije. Doktor, që neve na pëlqen her pas herë një diçka e tillë. Mirëmëngjesi. Detyra e mjekut është të thotë vërtetën, po në të njëjtën kohë dhe mos të krijojë panik. Faktikisht që prej intervistës parë ke zgju një kurreshtje të gjithë qytetarët e Kosovës të na përfshi edhe neve dhe vërtet një këndvështrim ndryshe, diçka që ndoshta a mund të themi që ke pasi më afat gjatë dhe që duhet ta marrim më shtruar dhe të mësojmë të jetojmë me të? Çdo kush që ka njohuritë elementare, të themi çdo profesionist shëndetësor që ka njohuritë elementare për zhvillimin e një epidemie, një pandemie, e din që nuk kryhet për 2 javë, as 3, as 1 muaj, që është një cikël i caktuar, i cili zgjat për fat të keq një periudhë më të gjatë, dhe në atë ecuri të asaj epidemie ose pandemie nëse ka përfshirë tërë botën, do të mund të ndikojmë në mënyrë jashtëzakonisht të kufizuar, që është me zbulimin e vaksinës, që kërkon kohë, me krijimin e imunitetit, që gjithashtu kërkon kohë, ose në qoftë se virusi ndron në strukturën e vet dhe për një herë bëhet jo i rrezikshëm. Për fat të keq, ne nuk e kemi ende vaksinën, gjithashtu virusi është me të njëjtën virulencë, nuk ka përjetuar. Por paksa struktura pak ka ndryshuar, sepse vdekshmëritë nuk janë siç ka qenë më herët. Deri diku, ndoshta. Jo, ka ndryshuar në grup mosha, është e vërtetë, por kjo është më shumë si rezultat i hapjes tash. Në moment kur keni shumë raste, atër keni jashtëzakonisht shumë edhe të ri, ose më të ri, themi ashtu. Në anën tjetër, grupet e caktuar të popullatës që e dinë se janë të rrezikuar, janë më të kujdesshëm. Dhe ata mbajnë maskën, mbajnë distancën sociale, i pastrojnë duart më shumë. Të rit mendojnë që janë të paprekshëm dhe për këtë arsye nuk ruhen fare. Kështu na është në fillim, prandaj edhe na bëhet ashtu e marrim. Por edhe më herët unë kur i lexoj këto kryetitujt për gazetat të ndryshme, shpeshherë titulli jep një mesazh krejt tjetër, ndërsa përmbajtja është diçka tjetër. As në fillim nuk është thënë që të rit janë plotësisht të mbrojtur ose të paprekshëm. Është thënë që në përqindje janë dukshëm më pak se sa që janë grup mosha të shtyra. Ose kam pasoja më pak. Sëmurën rënd më pak, vdesin më pak. Dhe rrjedhimisht me këtë është edhe tash. Edhe tash ato rastet kryesisht që po vdesin janë rastet të cilat në një mënyrë ose tjetër kanë defekte në sistemin e tyre imun, kanë sëmundje tjera, të cilat e bëjnë më të nënshtruar ndaj sëmundjes dhe ndaj infeksionit. Infeksioni, shikoni, kur flasim për Covidin, duhet ta keni parasysh evolucionin e përgjithësi. Duhet ta keni atë botën e gjallë në aspektin makro dhe mikro praktikisht. I fuqishmi, spari e godet atë më të dobtin. Edhe këtu, virusi do ta godet spari atë që është më i dobët. Aty ku e gjen terrenin më lehtë, ku e din që sistemi mbrojtës nuk mund ta, ose ta themi e din kushtimisht që sistemi imun nuk do ta përjashtojë nga organizmi pa shkaktuar sëmundjen dhe pa sa të farë lloj mundësinë që të transmetohet në personin tjetër ose në shumë persona tjerë. Doktor, në fillim se e tham në të vërtetë që në javët e para ishte këtë e panjohur, këtë e paqartë edhe për organizatën botërore të shëndetësisë edhe për specialistët më të njohur në gjithë botën, ishte i panjohur si virus. Sot pas kaq javësh, kaq muajsh ndoshta, a kemi shumë atë qartë se me çka jemi duke u përballë? Në aspektin klinik e kemi shumë atë qartë. Do të thonë për çdo ditë po zbulohen. Dhe kjo e bën më të lehtë trajtimin. Po, për çdo ditë po zbulohen
efektet negative, efektet dëmshme të cilat po i shkakton ky virus. Gjithsesi efektet dëmshme që po i shkakton në sistemin imun, i cili më pastaj me reagimin jo normal, jo adekuat ndaj këtij infeksioni po i shkakton probleme të mëdha. Meqense vdekjet në fakt nuk po shkaktohen nga infeksioni, po shkaktohen nga reagimi i sistemit imun, i cili është jo adekuat dhe rrjedhimisht me këtë po shkakton probleme në sistemin respirator, në kuptim të atyre frymëzënieve, pneumonive, inflamacioneve të mushkërive të dyanshme, por edhe probleme në koagulim dhe probleme gati në çdo organ. Tash së fundi lexova për avancimin e demencës, një efekt pak më i gjatë i Covidit, gjithsesi i SARS-CoV-2 në sistemin nervor qendror. Prandaj vazhdimisht po zbulohen të dhënat të reja, të cilat në të njëjtën kohë gjithashtu i ndihmojnë, nëse jo trajtimit, meqense ende nuk kemi trajtim adekuat, i ndihmojnë hulumtimit për ilaçe të reja. Të themi edhe tash, mjekësia është duke u marrë me pasojat e SARS-CoV-2 infeksionit, domethënë Covidit-19. Ne ende nuk kemi një ilaç i cili është antiviral i verifikuar. Është një remdesivir i cili është ende në fazën eksperimentale dhe ka një efekt diku rreth 30-40%, po thuhet që e lehtëson smundjen. Është një ilaç tjetër gjithashtu në hulumtim, është në fazën 3, që ndoshta do të shfaqet, dhe deri atëherë do të vlejnë masat mbrojtëse dhe do të vlejnë trajtimet e pasojave të infeksionit. Dhe pavarësisht sa kemi nevojë për të ilaç, megjithatë merr kohë apo jo? Edhe në qoftë se, po e zam, spari në qoftë se ilaçi do të zbulohet, atëherë do të jetë gjithashtu sfidë e sigurimi i tij, meqense vendet e fuqishme do të jenë të parat në listë. Kur ishte rasti për respiratorët, po e zam, kishte jashtëzakonisht informata të mëdha që ishin shërbimet inteligjente të vendeve të caktuara, të cilat merren krejt me veprimtari tjera, të cilat orientuan në prishjen e kontratave të vendeve të varfëra, që i kishin siguruar respiratorët më herët, në mënyrë që ata respiratorët i marrin për vete. Prandaj, edhe këtu për ilaçe do të jetë ashtu. Ne do të vim në rend, me siguri, do të vim në rend pak më vonë se sa të tjerët. Edhe për këto ilaçe. Po, deri atëherë, si më thonë, njerëzimit, njerëzve edhe neve, edhe qytetarët e Kosovës na mbeten këto armë që i kemi në dorë, apo jo? Se ju pash edhe ju derisa erdhët normale, kuptueshme derisa ulet e kishit maskën. Kështu po bëjmë edhe ne dhe kështu duhet bëj secili qytetar, apo jo? S'ka fjalë. Diçka që duhet ta respektojmë. Unë që prej fillimit e kam thënë që fakti që po insistojnë atë imunitetin kolektiv, i cili është, të themi, një njohuri bazike për gjithë aktor rast të epidemive, kësoj me përjashtimet e vogla, kuptohet, deri në ato momente, deri sa të krijohet e imunitet, gjithsesi deri sa të krijohet një vaksinë ose të krijohet, zbulohet një ilaç, secili duhet ta mbrojë veten. Dhe që nga fillimi e deri tash, pavarësisht morisë shumë të informatave, a thua përcillet me aerosole, a thua vetëm me ato sperklat apo kontakte kësaj, prap janë 3 ato elemente kryesore që janë maska në ambientet e mbyllura, distanca në mes njerëzve fizike, ajo 1 metër, 1 metër e gjysmë, në vend të ndryshme e kanë patur 2 metra, po zam Anglia tash e ka 1 metër, si dhe larja e duarve. Larja e duarve, me qenë se përmes prekjeve është e mundur që të përcillet virusi. Edhe mos prekja e fytyrës. S'ka fjalë, është ajo zona T që thuhet, syt, hunda dhe goja, që mos të preket. Ndonjëherë është bukur vështirë, me qenë se është instinkt. Mu më shkoj dora tash. Është instinkt i tillë dhe është bukur vështirë dhe mu për këtë arsye, me qenë se është e pamundur që menjëherë ta ndrojmë praktikën, atëherë duhet që t'i lajmë duart sa më shpesh në mënyrë që në duart tona mos të kemi virus ose të përdorim këta dezinficientët. Ajo që është një informatë jashtëzakonisht e volitshme që lexova ditëve të fundit është se në qoftë se deri tash kemi menduar që imuniteti kolektiv do të krijohet në qoftë se 70 deri në 80% të popullatës infektohen, ishte një studim i vonshëm që për shkak të specifikave ndoshta edhe 43 deri në 45% të popullatës në qoftë se infektohen do të krijohet ai imunitet. Dhe pavarësisht faktit që ka debatet jashtëzakonshme se a thua a zgjat ky imunitet për një kohë më të gjatë ose më të shkurtër, një parim gjithashtu në mjekësi është se
edhe në qoftë se imuniteti nuk është i plotë, është e mundur që të mbrojë në një masë të caktuar. Ne kemi shembullin me koronaviruset që kanë ekzistuar, ata 4 koronaviruset që kanë qenë në mesin tonë dhe kanë shkaktuar ato ftohjet gjatë muajve të ftohtë. Ata të cilët kanë patur një infekcion të dokumentuar në vitin e kaluar, kanë qenë të mbrojtur pjesërisht ose e kanë patur smundjen shumë më të lehtë se sa ata që nuk kanë pasur simptoma. Dhe kjo tregon që imunitet krijohet. Është edhe kjo pjesa që një pacient mund ta kalojë koronavirusin COVID-19 edhe pa simptoma. Definitivist. Në fillim edhe këtu janë përqindjet numrat, jo, janë të mëdha jashtëzakonisht, por janë të ndryshme. Po disa studime tregojnë që rreth 45 deri në 50% të personat e infektuar kalojnë pa simptome. Pa e vërejtë. Disa të dhënat e tjera janë deri në 80%. E se mund ta dim për shembull se nëse e ke kaluar këtu ndoshta edhe duhet me ndrru kjo strategjia e autoriteteve tona në trajtimin e kësaj pandemie. Spari në botë tani ka teste të shpejta antigjenike, jo ato të antitrupave, antigjenike, të cilët kushtojnë që tash, me një çmim $1 deri në $5, varësisht se çfarë merr, i cili mund të përdoret në shtëpi ose në institucione të ndryshme. Ato teste nuk janë të përpikta siç është PCR-i, po real time PCR, RT-PCR, kjo që po bëhet çdo ku në botë, që është si standard, por të ndihmon jashtëzakonisht shumë në mënyrë që të zbulohen rastet të cilat janë të infektuara dhe të cilat nuk kanë simptome, në mënyrë që ata pastaj vetë ta bëjnë vetë izolimin. Spari kjo duhet. E dyta, tek ne gjithashtu ka munguar deri tash, që është gjithashtu një emet e madhe, është një mangësi jashtëzakonisht e madhe e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, një analizë për imunitetin e krijuar, për antitrupat, ato testet serologjike të cilat do duhet që të na tregojnë se sa % është parafërsisht populata ka të antitrupa të krijuar. Testet serologjike, këto që tregojnë antitrupat, nuk janë të përshtatshëm për zbulimin e smundjes. Meqense se antitrupat fillojnë të krijohen më vonë, do me thonë nga dita 7, maksimum në arrin diku në javën e 3, ndërsa një person është infekcioz 1 ose 2 ditë para se të shfaqen simptomet dhe 7 ditë deri në 12 ditë maksimum pasi që në shfaqur simptomet. Dhe po e sheni që testet serologjike janë të vonshme në kuptim të zbulimit të këtyre rasteve dhe mbrojtjes së të tjerëve nga. Për këtë arsye do duhen këto teste, do duhet që të lejohen edhe laboratoret private të bëjnë këto teste, në qoftë se i plotësojnë kushtet edhe PCR-in, pse jo, është e mundur që të raportohet më pastaj ato raste të cilat i kanë ata, meqense sa më shumë njerëz që e dinë që e kanë kaluar, gjithsesi e kanë infeksionin, nëse janë ato testet e shpejta antigjenike, atëherë ata do të kenë një sjellje më të përgjithshme në kuptim me familjen e tyre. Të kjo aspekt po ndalemi pak, doktor. Jo, po më intereson të kjo se lexova diçka, po lexojmë gjithçka, ju jeni ai personi që na e konfirmoni të saktën nëse ju. Te këta persona simptomatik, për shembull, që po thoni për shkak të imunitetit, mund ta kalojnë pa e vërejtur. Po ndërkohë, mund të jenë bartës të virusit tek personat e tjerë, apo nëse nuk ke simptoma, bartja mund të jetë shumë më e vogël apo jo? Është menduar fillimisht që ndoshta nëse është asimptomatik, është e mundur që të edhe personi ta kalojnë më lehtë. Personi e kalon definitivisht pa simptome, por që tjerëve më vështirë për cilë. Tani ka dilemë. Është e mundur, thotë që në qoftë se kontakti është i afër, do të jetë i njëjtë infeksioz si me personi i sëmur. Ajo që është karakteristike këtyre për infeksioneve gjithsesi përcjelljes është se fëmijët edhe në qoftë se janë të infektuar, më vështirë përcjellin. Dhe më për këtë arsye edhe rekomandimet në botë janë që shkollat mund të punojnë në veçanti fëmijë deri në moshën 12 vjeç. Rastet e cilat janë infektuar në klasë të ndryshme në shkollat e cilat kanë lejuar që të mbahen këto, kanë qenë kryesisht fëmijë që janë infektuar në familje, jo në shkollë. Dhe për këtë arsye edhe thuhet që disa e kanë deri në klasën e 5, disa të tjerë deri në klasën e 9, që është e mundur që të lejohen pa rrezikun që do të mund të shpërthejnë do një epidemi, ose edhe me një rrezik potencial të vogël, duke intervenuar me pastaj në klasat e caktuara, në mënyrë që mos të pësoj i gjithë sistemi arsimor. Edhe kjo do të ishte një masë, po
që autoritetet duhet ta marrin në konsiderat, me qenë se mos shkuarja në shkollë fëmijëve, në veçanti e fëmijëve të vegjël, është me pasojat jashtëzakonshme në aspektin e zhvillimit psikik dhe psikologjik të tyre. Duhet me ditë edhe atë, ne s'kemi bërë asgjë në qoftë se nuk shkojmë në shkollë, ndërsa ju të rinjt edhe studentët i keni vazhdimisht në për kafe pa u mbrojtur fare. Gjithkohën lëvizin. Në fakt, Nuk ka logjikë. s'është bërë Cila është asgjë. logjika? Ose do duhet që t'jenë masat ekstreme strikte, ose duhet të jenë të redukuara në aspektin e ashpërsisë të tyre, por që të jenë uniforme. Për cilin opcion jeni ju, se ju kemi dëgjuar edhe në fakt edhe të numrat. Ju jeni tek ajo që mendoni sigurisht që e kanë kaluar tashmë një pjesë e konsiderueshme e popullatës sonë këtë virus. Do të thonë, nuk e di, 200 mishi. Edhe nëse kemi kaluara, sa është rreziku që të përsëritet te i njëjti person? Unë e kam përmendur edhe më herët në bazë një analize të parafort që e kanë bërë slovent, dhe që ishte në numër të njëjtë rasteve të zbuluar dhe numër të njëjtë popullatës, që është e mundur që shumë lehtë që e ka kaluar 100.000 njerëz të cilët deri tash kanë rënë në kontakt me virusin, dhe që ky numër, duke marrë parasysh këta shifrat e larta të rasteve të reja, mund të jetë deri në afër 200.000. Këto janë hamendësime, duhet me kuptu, me qenë se nuk është bërë asnjë analizë për këtë. Është interesant gjithashtu me di që edhe në qoftë se ky virus nuk shkakton imunitet të qëndrueshëm humoral, siç i thojmë ne, në provokimin e prodhimit të atyre antitrupave, është zbuluar se është ajo komponenta tjetër e imunitetit, imuniteti qelizor, të qelizat e ashtu quhetara, të cilat janë mbrojtëse. Prandaj, kur është fjala për mekanizma që i ka organizmi në mbrojtjen kundër këtij infeksioni, ende nuk i kemi të njohur të gjithë mekanizmat kompleks të organizmit i cili po e lufton me mjaft sukses këtë smundje. Edhe më për këtë arsye, meqense ekzistojnë të gjitha këto dhe po zbulohen për çdo herë, unë kam thënë që ne nuk kemi vend për panik. 300 pacient në institucione shëndetësore nuk është tragjedi. Dëgjoni, në qoftë se Kosova nuk mundet 300 ose 500, ose nuk mundet 1000 pacient me Covid me i trajtu, atëherë me të vërtetë nuk e meritojmë për me qenë shtet. Dëgjoni, kapacitetet spitalore edhe të njerëzore janë të atilla që në qoftë se organizohen mirë, e atë e di me qenë se një pjesë këtë kohë se kam qenë edhe aty, është e mundur që të organizohen dhe të trajtohen si duhet. Kuptohet një numër shumë i madh i këtyre rasteve nuk ka nevojë të shkojnë në institucione shëndetësore. Me qenë se në qoftë se nuk keni frymëzënie, në qoftë se ose në qoftë se e matni atë saturimin e oksigjenit që gjë që mund të bëhet në shtëpi, atëherë është shumë lehtë që ta kaloni edhe kësi. Për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme që të jetë mbi 90, në të fakt në normale është 98%, dikush rrallë kush e ka 100%, por 98-99%, por deri në 90 lejohet në mënyrë që më pa ndonjë pasojë. Dhe në qoftë se i keni këto simptome, këta parametra, atëherë nuk është e nevojshme që të ja zeni veni diku tjetër që mund të ketë nevojë më shumë. Ja zeni e ngarkoni pa sistemi, po. Tjetër, mendoj pasi që pas disa prej këtyre intervistave ka ndruar tash edhe koncepti i këtyre testimeve, me qenë se përpara është testuar një herë, është konfirmuar se është pozitiv, mandej është testuar të dytën, të tretën, derisa kinë se 2 prej atyre testave të rezultojnë negativ në mënyrë që të konfirmohet se është i shëruar. Tani nuk bëhet ajo punë më, në qoftë se një herë konsiderohet që është pozitiv në datën e caktuar, pas 14 ditëve, me qenë se e thash më herët që janë 12 ditë nga momenti i shfaqjes së simptomeve që pacienti ose personi është infeksioz, atëherë nuk ka nevojë fare të testohet më. Mas 2 javësh, në qoftë se gjendja fizike e tij e lejon, mund të kthehet në punë pa asnjë problem. Testet PCR mund të rezultojnë pozitiv edhe deri në 2 muaj. Ka raste kur 73 ditë. Por rreziku i përcjelljes është 2 javë. Jo, me qenë se nuk ka virus në organizmin e atij personi, ky test, me qenë se është i ndihshëm, izolon, zbulon vetëm partikula, grimca të virusëve të cilët tashmë kanë ngordhur, janë shkatruar, dhe janë ato të cilat dhe që nuk janë të afta që shkaktojnë infeksion. Dhe për këtë arsye do duhet me marrë më thjesht gjithë këtë punë. Spari duhet institucionet shëndetësore të mobilizohen në mënyrë pak më të organizuar. Që i bie më saktë, doktor? Që i bie më saktë, pa panik,
Klinika infektive e para dhe të tjera. Klinika infektive është një shembull në vete, me qenë se ata praktikisht merren me këto probleme dhe nuk ju kanë shmangur asnjëherë. Por duhet që mos t'i shmangen as specialistë të tjerë e lëndëve internistike, me qenë se trajtimi i rasteve me COVID-19 nuk kërkon ndonjë njohuri specifike për infektologji. Ne po e themi, janë probleme të natyrës tjetër tani. Prandaj dhe ekzistojnë protokollet. Çdo mjek, prej mjekut të praktikës përgjithshme të themi, i cili mundet, ose mjeku familjar, i cili mundet në fazat fillestare me trajtu një pacient të tillë në shtëpi, e deri tek rasti i cili bëhet për frymëmarrje të asistuar, ekzistojnë protokollet dhe dihet. Me këtë rast, gjithashtu, është mirë që njerëzve t'ju thuhet që mos pinë barna të cilat i kanë lexuar ose mos marrin barna të cilat i kanë lexuar nëpër internet, me qenë se është e vërtet deksametazoni po zonë një ilaç ka dalur që është jashtëzakonisht efikas në zvoglimin e përqindjes së rasteve që përfundojnë me vdekje, por këto vetëm në qoftë se jipet në fazat kur smundja është serioze, në qoftë se mirret në fazat e hershme, posa është identifikuar virusi, atëherë do shkaktoj një efekt të kundërt, do shkaktoj efekt të dëmshëm. Prandaj, vetmjekimi të jetë barabar me 0, përpos atij paracetamolit, të përcillen parametrat, të rrihet në shtëpi, të izolohen rastet të cilat kanë simptome, janë aktive që e dinë që janë të infektuar, në mënyrë që gradualisht ta kalojmë këtë fazë ku do të kemi për çdo ditë raste 10-ra, 100-ra, prej cilëve një numër i kufizuar do të përfundojnë në spital, llogaritet që vetëm ndoshta prej këtyre rasteve të cilat janë aktive dhe janë për klinika, vetëm 10% do të përfundojnë, do të jenë të smurë të rënd, prandaj do të orientohemi në ata që janë të rënd. Nuk e di, doktor, mbase duhet të punohet, e kam këtë përshtypjen që nga fillimi që duhet të punohet edhe në kuptimin e këshillave shumë, si më thonë, edhe në kuptimin psikologjik të pacientëve, sepse personi kur e merr vesh që është rezulton pra pozitiv, është i ngarkuar aq shumë me këto informacione sa edhe nëse nuk e ka simptom shumë të theksuar, i duket që me të vërtet po i zihet fryma dhe do ta kërkojë ndihmën, edhe do të kërkojë të shtrihet vetë në spital. Kështu që ndoshta duhet në këtë aspekt të punohet më shumë. S'ka fjalë, ishte gjithashtu sulmet e ankthit të cilat shkaktohen kur një person merr vesh që është COVID pozitiv, COVID-19 pozitiv, dhe këtu po preferohen që t'ipen gjithashtu qetësues të lehtë që me afat të shkurtë të veprimit, siç është lorazepami ose kësaj, dhe keni të drejtë. Mendoj ajo që nuk është bërë që prej fillimit është një informim adekuat i popullatës së gjerë për rrezikun potencial, por gjithashtu edhe për mënyrën se si duhet të sillemi. Me qenë se paniku është, e thamë edhe një herë, është sulmi, është armiku më i madh i menaxhimit të këtyre situatave të krizës. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka njësinë për arsimim të popullatës, arsimim shëndetësor. Mendoj që ata është dashur të punojnë shumë më tepër. Dhe jo vetëm ata, por ata është dashur që të mobilizojnë, me qenë se i kanë patur praktikisht dyert e hapura në institucionet qeveritare, mendoj, që të kyçin edhe policinë, edhe FSK-n, edhe të gjithë organizatat media, që të informojnë në mënyrë më të drejtë, të dalin në mënyrë të rregullt nëpër rrugë, kafe, çdo kund dhe vazhdimisht të japin këto informata në mënyrë që të krijohet një opinion pozitiv, krijohet një opinion i drejtë për sëmundjen dhe ajo që është më e rëndësishmja, gradualisht ta kalojmë këtë, të krijojmë një imunitet ose nëse asgjë tjetër që ta kalojmë pa trauma të mëdha derisa të zbulohet vaksina. Gjithsesi, edhe një pyetje tjetër, doktore, dim që ka shumë për të bisedu. Shumë, se si da temë në fakt është emision vete. Koha televizive nuk na mundson edhe ka gjatë, por shumica e personave që po e ndjejnë se kanë simptoma nuk po mund të bëjnë edhe teste. E dim, po kanë shumë vështirësi, depërtojnë deri te një test dhe të konfirmojnë atë dyshimin që e kanë. Shumica ndoshta po preferojnë që nëse i kanë ato simptome të vetë izolohen dhe ta tejkalojnë atë situatë deri në keqësimin më të madh ndoshta gjendjes shëndetësore. Cilat janë ato simptoma që pacienti duhet të izolohet atje?
Spari keni të drejtë, për ata dhe insistova në fillim që duhen këto testet të shpejta antigjenike të jenë në disponim të popullatës. Është absurde që dikush i cili është me ankthin e asaj se a ka apo jo, mos jetë në gjendje të apunojë një test. Ti mohohet një drejtë të tillë, po. Edhe tjetra, po zam. Deri tash nuk e keni pas një letër të lëshuar nga institucionet tona, nga instituti që dikush është pozitiv ose negativ. Dhe kjo është një mangësi e madhe. Informata bëhet me telefon, vetëm atyre që janë pozitiv, ndërsa të tjerët thojnë në qoftë se nuk jeni, po nuk lajmërojnë ti nuk je pozitiv. Mirë tash, ajo më sot nëse s'më lajmërova, apo do të më lajmërosh nesër, apo pas nesër. Janë 3 ditë anë. Dhe e dëgjova në një rast kur thuhet në qoftë se dikush don të del jashtë vendit, është një luks për me bo një test. Nuk është luks, është domosdoshmëri. Dikush ka të punë, dikush ka qef, dikush ka asi, prandaj duhet me bo. Dhe për këtë arsye duhet të ekzistojnë këto teste. Tek fundi veç me hek me rakun personal, kam ose se ka po. Në qoftë se është e nevojshme, le të paguhen ai që don me bo, ndërsa për rastet e cilat janë indikative, atëherë paguan shteti. Cilat janë simptomet? Simptomet po shtohen në vazhdimsi, por ajo që është e rëndësishme është temperatura, dhembjet, sindromi algjik që quhem, kokëdhembje, muskujt, një koll i lehtë, i cili më bën. Shumica edhe me dhimbje të lukthit. Ka diare gjithashtu. Një 10-15% të rasteve tani po manifestohen vetëm me diare, me shkurje barku, dhimbje barku dhe shkurje barku. Kjo po konsiderohet si më e lehtë, si fazë më e lehtë, si simptom më e lehtë? Po, sepse po e te i kalojnë me aq. Definitivisht, me qenë se ju prap ekziston mundësia që t'i kompenzoni ato lëngje përmes gojës. Kur keni frymëmarrje të vështirësuar, kur i keni mushkëritë jashtë funksionit, ajo është krejt më serioze dhe më e vështirë. Prandaj, të gjitha këto simptome të cilat janë, në atë rast në qoftë se kanë vështirësi në frymëmarrje, munden përmes atij puls oksimetrit me matë edhe në shtëpi saturimin e oksigjenit, në qoftë se shohin që ka rënë në 90, atëherë definitivisht është problem. Gjithsesi është një indikator i cili tregon se duhet për me u izolu. Çdo kush i cili ka simptome, të cilat janë të dyshimta për COVID-19, të duhet që të jetë i përgjithshëm dhe ndaj të familjarëve të vet dhe rreth të vet dhe mos t'i rrezikojë të tjerët. Doktor, edhe një pyetje s'kam çfarë, po se kemi presion të kohës, po në fakt është kjo dilema çfarë duhet bëjnë tash institucionet, të mbyllemi, të kthehemi edhe një herë në izolim që do të ishte një tmerr i madh për qytetarët, edhe për ekonominë, edhe për bizneset, edhe për gjithë ne, apo kështu thjesht me këto respektimin e këtyre masave që përmendet edhe ju, ta kalojmë sa më lehtë. Nuk ka efekt mbyllja. Dëgjoni, mbyllja ka efekt për aq kohë sa është i mbyllur. Po, të faktikisht nga ka dëshmu, sepse në qoftë se ju rreni 2 muaj të mbyllur, ju për 2 muaj do të keni numër shumë të vogël të rasteve. Që është një mashtrim pak a shumë. Po si të dalin prapë të kemi. Po, në qoftë se e dim që po e zanë për 3 ose 4 muaj, 5 muaj do të zbulohet vaksina, okej, po rrim 5 muaj mbyllur edhe po shohim, por nuk e dim atë. Prandaj tjetra, mbyllja ka efekt po zanë në vendet e cilat janë komplet e izoluar, që është Zelanda e Re, një ishull i cili kontrollon hyrjet edhe daljet në mënyrë strikte dhe për atë arsye edhe ka suksesshme. Por në Kosovë, me një mentalitet të tillë, me lidhet tona që i kemi në Shqipëri, me vendet përreth të cilat janë të nivelit të njëjtë, Serbia, Maqedonia, Mali, Zi, Shqipëria, Bosna, këto vendet të cilat kanë numër jashtëzakonisht të madh, atëherë nuk ka efekt mbyllja. Kishte më qenë jo produktive. Atë çka duhet me e bojë institucionet është spari me i ashpërsu këto masat e mbikëqyrjes në teren, që do të thotë vendet ku grumbullohen njerëzit, apo ka dezinficient, a janë tavolinat e larguara mjaft sa duhet, që mos lejojnë grumbullimet në ambient të mbyllura, me qenë se po shihet janë dasmat ose të themi ahengjet, janë ahengjet të cilat janë burimi kryesor i infeksionit, janë manifestimet sportive të cilat arsipoman ose koncertet e kësaj, dhe këto janë ato ose kafeteritë të ndryshme ku grumbullohen shumë njerëz, dhe për këtë arsye, me qenë se është muaj të verës, të rrinë njerëzit vetëm jashtë. Po kjo është me rëndësi, të ketë dezinficient në çdo tavolinë, posa të shohen mysafirët të pastrohet vendi, në institucionet e punës gjithashtu të merren masë të tilla, të aerosen ambientet sa më shumë, me qenë se
në ambientin e mbyllur gjithmonë ekziston rreziku që virusi të qëndron një kohë më të gjatë. Të lahen duart sa më shpesh në moment kur keni kontakt me njerëz ta veni masken. E keni pa edhe është jashtëzakonisht interesante, njerëzit e mbajnë masken dhe atëherë kur të ofrohen e hekin masken për të folë, si duken me Po dëgjohesh mirë. Kjo sigurisht e zgjidhja me syze po. Dhe ajo është e kundërta duhet të ndodhë. Prandaj institucionet duhet me e bë këtë. Duhet një presion jashtëzakonisht më i madh në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik për me dalë me diçka më inventive, jo vetëm me kopju diçka e cila ka vlenë në Kinë, por nuk vlenë në Kosovë, ose ka vlenë në Gjermani, i cila i ka kapacitet, por nuk vlenë në Kosovë. Po mu duke edhe pak e tepërt kjo kurthëzimi i bashkëpunëtorëve tanë që jetojnë jashtë se nuk duhet vizitojnë asesi Ballkanin, edhe nëse e bën një gjë të tillë duhet vetë karantinohen për 2 javë pastaj kur kthehen. Është diçka e pakuptim për një arsye, sepse virusi nuk është vetëm në Ballkan, është aktiv gjithkund dhe pastaj është e pakuptim. Për atë edhe thash, edhe nëse na mbyllemi krejt ose këto vende mbyllen krejt, mjafton dikund një xhep i kësaj epidemie që më pastaj të përhapet krejt. Ekziston rreziku. Prandaj ose do ta kalojmë të gjithë përbashkët ose jo. Dhe të gjithmonë këto masat restriktive janë cenim edhe i të drejtave të njerëzit. Prandaj edhe kjo është një cenim i të drejtave atyre njerëzve për të është papranueshme personalisht, është vendim personal, po. Edhe në aspektin human, po edhe mjekësor. Ndoshta është shumë më mirë që ti obligohen ata që kur të kthehen të testohen në pranim, në hyrje të vendit të prej nga vijë, po zonë Gjermani, Zvicër, kësi ka i kemi njerëzit tonë, dhe më pastaj të thuhet që, okej, do të qëndresh edhe 2-3 ditë në shtëpi dhe ta bësh edhe testin tjetër, mos eventualisht je në atë fazën e inkubacionit, dhe mirë po jo të cenohet integriteti i tyre përmes kërcënimit se do duhesh t'i bash vetë ato shpenzimet e kësaj. Doktor, shumë kënaqësi që bisedum sot. Faleminderit edhe juve. Ka vend për panik, po për kujdes, definitivisht. Këto 3 masa janë të lehta, prandaj i bëj apel çdo kujt që t'i përmbahet. Ne do ta kalojmë këtë, meqense njerëzimi nuk është shkatëruar as prej epidemive, gjithsesi pandemive të mëhershme, nuk shkatërohet. Kur mjekësia ka qenë në një nivel krejt tjetër, shkenca në një nivel tjetër. Shpresojmë që rrethonat e sotshme të na ndihmojnë më tepër. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi doktor.